Andorra Sudan, Andorra Beach, Andorra Kismarns. Hoje, graças a Conte por muito, que apresentou e estudando também para o Gushum, e o Vici. E o Vici, que a Cadura, ela é a profita professora, mas não é a muito do Mano Simeire. Eu bem me dizia que do tjetë infekcion njerës e konqëm në lidhje me inteligencët artificiale, pra me komunikimin me gjithë device-të. Sot teknologjia ka arritur në ato maja sa që ne nuk arrim të imaginojmë dot. Robotët si që dini, device-t e revizhëm e tjerë, dhe para një dekadë ishim pa imaginushëm për njerësimin. Pikërisht pa teknologjisë, ne sot mund të bëjmë ato që të cilët ishin në imaginatën tonë në parë një dekadë. Shpresoj që të kemi interes dhe atencionit dhe i bas atencionit të sepër këtë edhe pyetje. Uroj që kemi pyetje dhe atëpar dhe pas tepër që kemi do të kemi diskusion për këtë edhe pyetje. Faleminderit dhe uroj që na mbijti me kënaqësi intervistën. Mirë të rëjë suksese, faleminderit. Më ndalë një panë zëmë, të sa shumë fort. Ja, më ndalë një shumë fort. Ok. Një vërëma dhe nga mua, unë jam Idi. Jam shumë i lundrë që jam me ju sonde, që shof njerëz nga fushat ndryshme, kolegë. Duhet të bëj një falënderim shumë të madhë Universitetin Evropian, që më bëri ftesën dhe nga mundësin që ti të regojnë sot sisteme. Dhe sot do flasim për dy gjëra. E para, është një pajisje multimediale që të gjitha kemi me vete. Smartphone. Smartphone. Një pajisje që në nëndë mundur komunikimi. Një pajisje që në kalinë në rrjetet sociale. Si Facebooku, WhatsAppi dhe Skype-i. Ne mundemi të gjojmë muzikë, të luajmë lojra, të përdorojmë si aparat fotografik, të navigojmë internet, pra, si që dini, mund të bëjmë çdo gjë. Smartphone-in ne mbajmë vetëm në shtëpi, në zyrë, në shkollë, në institucion, si që jemi këtu, gjithë kam e vetë një smartphone. Dhe, të gjitha kombi edhe që ju thash, ne jemi të ratuar nga pajisjet të tjera. Për shumë, në shpi, kemi një televizor, kemi një sistem audio, kemi një PlayStation, kemi një frigorifer, kemi një ngrose, kemi furin, epurin, në zyrë, kemi kondicionerin, kemi kompjuterin, kemi dhe aparatin e kafes. Këtu ku jemi sot, kemi një videoprojektor, kemi një ekran, kemi dhe tritat. A janë të afta këto apon të komunikojnë me ne? Si që mundet minjet të komunikojnë në përmjet smartphone-in të njëri tjetërin. Pra mundet këto të komunikojnë me ne? Pa tjetër që po. Sepse unë ekranin, shkoj këtu, dhe në antë të qenësit, mundëm të komunikojë. E ngre, ose ujë. Dritat, mundëm të shkojë të ndesë dhe të fikë. Videoprojektorin kam të rekomandën që ndesë edhe e fikë. Por, a janë të afta këto pajisi që ju thashë, të komunikojë me njëra tjetërën? Pa tjetër po, sepse gjithë shka komunikojë. Dhe kjo është bota e sistemeve të integruara. Për aftë e gjërë video, kam që një person doli nga zyra vetë, mori aparatin smartphone, gjerë parë që ju në të duon, dhe smartphone-i e përdi që parë më të dojë për ty, a i ta unë të dojnë shpiti. Dhe smartphone-i automatikisht, logariti se ku a i ishte në përmjet dhe ndodhje se GPS-it, logariti kohën që dojtë duhet të shkojë në shpiti, dhe i ta për pregatis shpiti. Gjatë kohës që ky personi për shkonde në shpiti, sistemi
Ajo si shpinë, ndezi gritat, pastaj ndezi ngrojen, ishte furi gatimi që qenë në gjellë në gati, e ngrojen në gjellën. Kur vajti në shpinë, pyre thjesht e përri me drita derës dhe derë u hapën vetë, sistemi alarmi të aktivizua. Dhe kjo sa për api derën, ishte mori kapën që ishte gati. Dhe kjo është gjerë e dytë që unë do të bisedoj sot. Por do të shohim një pak sistemet e integruara deri dje. Ishte një luks që shumë prej njerëz ishin të aftë që të shijonin. Pse? Sepse ishin të kushtueshme. Dhe ka pasur raste që janë më të kushtueshme se vetë godina që ne jetojmë. Duhet një dhomë apo stafat për serve. Kjo është një dhomë tek një shtëpi, tek e cila kanë instaluar të gjitha pajisjet që duan të kontrollojnë. Dhe siç e shikoni nuk janë pak. Dhe këto janë për një apartament, jo për godinë të madhe. Dhe e treta, këto sisteme mund të implementoheshin vetëm në rast se godina ishte në fazën e projektimit. Pra asgjë nuk ishte filluar. Sot, po flasim për një revolucion. Po flasim një revolucion sepse këto pajisje po bëhen të brekshme nga të gjithë, po bëhen akoma më shumë inteligjente dhe mund të aplikohen në godinë të re ose të vjetër. Kjo sallë këtu, sot mund të quhet se është një sallë inteligjente, sepse në mëngjes që erdhëm ne që bëmë instalimin e videoprojektorit, sistemit të audios, ne instalojmë edhe pjesën e ndriçimit dhe pjesën e ekranit. Pra është një godinë që është ndërtuar dhe ne prapë do ndërhyjet tona pa pasur nevojë që të prishim. Dhe çdo gjë është wireless. Sistemi është i thjeshtë në përdorim, nuk zë atë dhëndin e madh të atë i rafu, sepse gjitha i rafu zëvëndsohet nga një modul gateway që është këtu. Dhe është totalisht modular. Pra mund ta fillosh me pak dhe pastaj gjatë kohës ti shton pajisje të tjera. Ky është njeriu. Dhe njeriu, siç e dini gjithë, komunikon me natyrën nëpërmjet shisave. Kemi shisën e shikimit, të dëgjimit, të prekjes, të shijes dhe të mohatjes. Ne marrim informacion, truri jonë e përpunon, dhe komunikojmë. Si mundet ama këto pajisje të komunikojmë me njëra tjetrën me të njëjtën logjikë? Me shisat, procesim, memorizim dhe elementet e komunikimit. Kuptohet që shisat në gjuhën e teknologjisë përkthehen në sensor. Procesimi dhe memorizimi është një pajisje, një modul gateway. Dhe elementet e komunikimit që do t'i shohim pas pak, janë modulet që instalohen nëpër ekranet e motorizuara, nëpër dritat. Pra, të gjitha pajisjet komunikojnë me njëra tjetrën. Në momentin që detektori i tymit ndjeu rrezikun e zjarrit, aktivizoi aspiratorin, i cili mund të ishte edhe i fikur. Dha sinjalit e alarmit, dha sinjalit e celularit. Komunikoj me dritat që undezën dhe ofikën. Komunikoj me dritat e tjera që treguan daljen e emergjensës. Dha se që qikoni, gjithë shka komunikon. Këto, le të themi të shi, janë shqisat që përdor sistemi. Ky është një multisensor, i cili arrin të kuptoj lëvizjen, arrin të kuptoj luksin e dritës, sa luks kemi të mbrënda, tregon temperaturën, dhe është edhe sensor sismik, le të themi, në rast se ndjen internet. Është ky sensori, mund të bëni një gjiro. Këto janë modulet që komunikojnë me dritat.
ose pajisjet e tjera elektroshqipjake. Kemi komunikimin me drita për komandim on-off, komunikim me drita LED, komunikim me drita që dimeroa, me komunikim me grila, porta garazhi, ekranet motorizuara si ti. Ky është sensori zjarri, sensori ujit, i cili mund të parandaloj një rjedhje shumë të vogël e cila mund të thetë një katastrofë në në shpi. Ky është sensor shiu, i cili jo thjesht nga të regon ka rën apo nuk ka rën shi, ky të regon dhe se sa milimetra shi ka rën. Pra ju në qovë se vendosin të sensorin diku jashtë. Imaginoni se sa më efektiv do jetë sistemi i vaditjes, sepse në rrasë nuk bje shi, a i do vadisi. Në rrasë bje shi, a i kesh nuk do vadisi. Ky është sensor, e temi është një weather station, përveç asaj kontrolon dhe komunikon me ajrin brënda shpistuaj. Në rrasë se ajri nuk është cilësor, ky ju lajmëron direkt. Kemi sensorët që vendosen në përdyre ose dërgare. Këtu është një sensorë. Këto janë bravat elektrike. Këtu është sensorët që është montuar të pjesa dritares. Ky është, le të themi, është priza inteligjente. E cila është mënyrë, dhe me këtë është mënyrë me thjesht ju të bëni një ambient inteligjent. Pse? Sepse vendosin direkt një prizën që keni. Kjo, përveç mundësisë të komunikimit që na falë, në ndihmon dhe të eliminojmë rreziqet. Sa për një neshe dim që në përshtëpira ka fëmijë dhe vegjël që gjithmonë janë kurioz të fusin ato tela. Sa për jush e kam pasur të rastin do, që gjithmonë kam arruar një epur. Ne mund kombinojmë një detektor lëvizjesh me një prizë inteligjente dhe t'i themi që në rast të ti nuk t'jen prezencë njeriu në këta ambient, dhe temi për 30 sekonda ose për 1 minut, atër e fike e kurin, në rason e kam arru në rëzë. Kjo nga të regon dhe në kore ale se sa është konsumi i pajisjes që ne kemi vendosur atje. Shë nga intereson që të nga të regojë, nga intereson, sëpse shdo gjë përkthehet në energji, ne të gjithë dom që të kursejnë, kursimi përkthehet në para. Dhe të flasim që i tashim për njësin e procesimit dhe si arin që të komunikojmë me këto pajisit e tjera. Si që thamë më shuarjes, thamë ishin shqisat. Shqisat në djeri një lëvizje dhe komunikojmë direkt e njësia procesimit. Njësia procesimit pasaj komunikon po prapuarjes me njësit e komandimit. Imaginohet një papashim, keni fëmijët dhe nuk jemi në shpirë. Ju vjen një alarm në të alarmin duaj që fëmijët sa po kam plëcuar 3 orë duke lozur PlayStation. Dhe sistemi automatikisht ju pyret, do një ta tikim PlayStation-e? Dhe, a rinë të do të në shë që atë frasin? Dritat LED, mund të shmangin ato telekomandet dhe zdiqme që asë njerë një përdojnë, që janë shumë standarde. Mund të kemi një interfejs të tjilë që ne zjetin fix një njërën që duham dhe intensitetin. Ne mund të komunikojmë me akvariumin, në përmjet sensorët të tjerë që mund të vendosën brënda. Sensorit CO2, sensorit kalqë në temperaturës i të ashit. Këtu të regohet pjesa interfejsit që komandon dritat dimer, që praktikisht gjdo drit mund të kthehet e dimeruashme. Dhe të shqit dhe të regoja pak ndërfaqen, si duket kjo aplikacion në celular. Kjo është faqa e parë e iPad-it, si që qikojnë e të regon orën që jemi këtu, të regon kohën,
dhe misjarën një vokës se sa të të regon djelë, dhe për që jarës të shnalë. Kjo është demo. Është demo që kanë krijuar që. Për të nga treguar se kush janë aftësit e plotat. Nëse shkojmë tu, dhe vidim tu. Kjo është salero. Tregon orën, tregon kohën, dhe këtu poshtë kemi një pjesë të komandimeve që kemi këtu në salë. Ekrani. Për në dita. Ne që nuk ishim kostol që të bëjmë më shumë gjera dhe kjo sala, në mi dhe pregoj demo që të kuptoni më shumë se diri ku mund të arjet integrimi. Tu si Shqipëri kemi të gjitha dhomat e Shqipërisë. Fillëm që nga Salloni. Tregohet Salloni, si që kuptohet dhe vetë dritat, fiken, lizen, lilat, mund t'i ngrejnë. Kjo është pjesa e ndërqimit led që kemi. Ky është sistemi i audios. Do flasim të për sistemin e audios. Këtu kemi telekomandat. Kemi ngrojen. Dhoma e fëmijëve. Ky është ai Xbox i famshëm. Dhe pasim dhe pak për pjesën e audios. Kemi shë aplikacioni. Këtu kemi vendosur tre boxe. Kemi vendosur një, dy, është ai vogël sipër dhe tre vogël jashtë. Dhe të qikojmë për të shi se qëfar mundësish në jetë të tyloj sistemi. Me anë sistemet të integruara, qa është arritur? Është arritur që dikush shkon të citofonia juaj. I bje zides, dhe thirja vjen direkt, të pajisja juaj multimediale. Ju jeni apo nuk jeni në shtëpi, mund të shikoni direkt se kush është. Në që ose është dikush që se njëtë një thotë, më vjen kishë nuk të hapë dhe dhe janë se, po u shqie ka ka majtë. Kemi pjesën e skenave, që mund të ndërtoni juve të skena si mbas qefit tuaj. Për shëmbull, unë në shpinë time kam ndërkohë dy skena, skena normale dhe skena relax. Dhe pjesa e skenës normale, kam thënë do ndizën drita, do ndizën televizore që të qikoj një film, kurse dhe pjesa e skenës relax kam ndërkohë të punët. Do fike televizori, lekë do këthe dhe një njërë të kuqe dhe temi, që të mamë falë qëtësi, do fike pjesa e dritave tjera, dhe automatikisht do filloj muzika, një muzika relaxuese. Dhe të gjitha këto, i keni pa limit. Një falemderit. Përdojmë të se, në mundri që flasë juve me orë të dhe në mundri një atë të tërtu, po sot ishe një vërdit vërdet e tërshme. Vetëm pjesa që dhe të integromim sistemin të kjo salë, që ja të regova. Prypja? Urdo? Jo. Teknologjia dhe në fatë komunikimi, në kështë këtë kejë forë për komunikim të. Sa kushtojnë?
Shiko, kjo është një pytje e cila nuk mund t'jap një përgjigje të sakt, sepse është në varësi se sa gjera do integrosh. Po le themi, për një apartament të vogël, që deri dje mund kushtonte minimalisht 10-15,000 euro për ta bërë një sistem të tillë, sot duhet 2,000 euro. Dimëri I dritave të ngrota në fazë nuk e shoh. Po. Dimëri me dritat e ngrota në rezistencë. Po. Si funksionon me vate të mëdha? Me kapacitet lart. Do vendosesh shumë sensor që të ndash largesën. Ky është një sistem revolucionar dhe sa do që shifra tek disa persona mund duke se madhe, unë jam I bindur që për një kohë dhe temi për 2 vjetësh, ky do jetë prezent minimalisht në 50% të shpive në Shqipëri. Nuk po flasim për apartamente e që ndërtohen, gjithë palatë e që ndërtohen, jam shumë I bindur që Këtë sistem do e kënë të implementuar që në fillim. Pra ti kur shkosh blesh një apartament të ri, do të kesh inteligjent. Sepse benefitet janë të panumër. Nga eksperienca jonë është... Sa kam filluar apo... Aplikime e kemi pasur Brenda një kohë shumë të shkurtër, një numër që e ka lënë pritshmërinë tonë. Nuk e prisnim nga as vetë, domethënë, në fillim, që mund të kishte këtë lloj kërkese tregu. Sepse është e njëjta gjë si me celularin. Kur doli celulari iPhone I parë në 2007, mua personalisht, që ato kohë isha adoleshent, mua më dukej si ëndër e paprekshme. Më dukej si ëndër, derisa pa mend që kisha prishur edhe një iPhone në copë letre, e falon se kështu dhe shikoj. Si nuk gjande. Mirë po sot, ku jemi sot? Të gjithë ka, ku sa e nuk ka të marë fotë? Kuro? Sa të sigurta janë, Sa të sigurta? Atire që ti të arish të komandosh të pajisje, e para punës njerë që duhet të futesh të duhet të dish kodin e wireless-it të shpisë. Do të thuash, okej, shumë veta mund të gjenë. Do të duhet pastaj që t'i gjesh IP-n që ka kjo pajisja, do të duhet që t'i gjesh username-in dhe password-in që të futesh brënda, që të futesh në sistem, dhe pastaj të duhet dhe PIN-i. Pra ke 4 password-e. Unë të qëmë një shka? Ura. Kostumë një bajtje. Zero. Sepse është një sistem shumë I thjeshtë. Në qovë se e ke bërë në garancisë, do e këtesh do marrësh një pajisje të rrënë. Qëfar ndodhë nëse qërodite të e sistem? Kur do? Qëfar ndodhë nëse qërodite të e sistem? Qëfar ndodhë që të qërodite? Qëfar ndodhë nëse qërodite të e sistem? Si mund të regulohet? Si mund të regulohet? Ky sistem, të pjesa e vrëndshme që pastaj mund vish të shikosh, ka një USB stick, e cila është pjesa e memories recovery. Pra, nëse një përdorues që nuk është I avancuar, futet për në sistem, dhe fillon nga të mund gjëra të cilat bie ndesh me njëra tjetërën, e vetë një gjë që duhet të bëjë, është të shkoj të recovery, dhe t'i bëjë një restore. Por recovery, ka që? Kurdo? Recovery se bën vetë do të automatikisht ulta. Mund ta bëj vetë automatikisht, mund ta bësh edhe ti kur të duash. Po ti nuk je në momentalisht nuk je prezant, po ndodhet domosdoshmë. Ne jemi po e bërë dhe po shtik. Okej, dakor. E bëri dikush tjetër që nuk je ti domosdoshmë. Dikush tjetër kush? Po një fëmijë, po një person që ti jesh. Okej, një sekondë. Një rrugë që smer vesh. Kemi diçka tash. Që një shfi ka shumë njerës, ju dhe njerës, është Vori, Groja, Shumir, Ava,
Por ka një administrator. Bej. Por ka një administrator të sistemit, i cili, për shumë unë kam një shok që do vinë shtëpi. Që do rrimë më një muaj. Unë këti t'i jap akses vetëm te ato pajisje që dua unë të bëj. Pra ky, si user individual, ka mundësi që të komandoj vetëm dritat dhe ekranin. Kaq. Absolutisht asnjë gjë tjetër. Mund të pyes për diçka? Çfarë ndodh me bazën e dhënave që përfitohen nga këto pajisje? Çfarë ndodh me bazën e dhënave që përfitohen nga këto pajisje? Që do të thotë, këto pajisje mund të shërbejnë si gjurmim i informacionit që ndodh brenda për brenda shtëpisë së dikujt, një personi. Dhe më saktë, do të thonë, ky problem që sot po hasat me celularin, që shpeshherë do të thonë kompanitë caktuara, kryesisht shqiptare, e marrin informacionin nga kompanitë e celularëve dhe përpunojnë atë. Do të thonë, ky lloj informacioni arrin dhe përpunohet nga këto lloj kompanie, do të thonë nga një kompani e jashtme, shtetëror apo jo shtetëror. Normalisht nuk e kam të drejtë të gjitha këto. Nuk e kam të drejtë. Por ky si informacioni gjithë është në një server. Sepse flasim për informacion që është brenda për brenda shtëpisë. Do të thonë jo jashtë një ambienti publik, flas brenda për brenda shtëpisë. Një kamerë ose një detektor që mund të jetë brenda shtëpisë. Dhe ty në një farë mënyrë të shikoni një pozicion jo komod siç mund të jesh për jashtë. Absolutisht jo. Pavarësisht se unë vetë jam kundër kamerave brenda shtëpisë. Nuk ndjen komod me kamera brenda shtëpisë, po jashtë po, që të kemi kontroll situatës. Po dhe këto pamje filmike të kamerave, nuk mund të aksesoj asnë tjetër, përveç të jetë. Shalosa i internetë dhe. Sa e rezikshme. Të që normalisht për të bërë ato gjë është nuk do përdorësh të sistem. Ky është sistem që është për godina, për shpira. E fundi që ndodhë ishte me PlayStation dhe nuk e qo. Me PlayStation mi po kontrolloj nga prindi i vetë. Një shpërthim që ndodhë kohët e fundi. E që se komanduar nga PlayStation, vetëm për faktin se PlayStation nuk ka memorje që të regjistroj veprime që t'i bunë ose komanda që t'i e për jetë. Kjo ishte arsyeja. Dhe ato e kishin kap të tile, shpërthimin e komanduar nga PlayStation. Misho të rrë. Më proaktiv, më kas ka nivele sigurie për të fyrë. Dhe ajo është sfide cila nuk i takon botës e cila është orientuar drejt po themi eficiencës energjisë, automatizimit ose mendimit proaktiv për gjithësinë, të do poshtë. Ajo pyetje që kisha unë është që a jep sistemi vetë një komandim ose atë lemëron nëse një nga sensorët të ku nuk të punon ose ka i defekt? Pa tjetër. Pa tjetër. Da, nëse i del tip. Pa tjetër. Në rrasin i kërëve sensorve të tu, keni sensorin e ujtë. Sensorin e ujtë, i cili në qovë se ndjeni një pik lakështire ujtë, ose një rjedje të vogët, dhe ti e ke lidhë me një elektrovalvull. A i ke direkt elektrovalvullës komand që të mbyllët ujtë. Po në rrasin i kërën internet e përshonë, ka autonomi, ose ka në ndryshë tjetër komunikimi këtë sistem? Në rrasë... Ikës internet. Në rrasë në ikë e rrasë, po se kjo është një... Që nga prejtë gjithë. Në rrasë e ikë në drita... Nuk do të asë absolutisht asë një gjithë. Ti thjeshtë vazhdojnë dhe komandojnë sistemi manualisht. Dhe i momentin që do vinë drita. Ose jetë duke funksionuar, ikën dritat dhe jetën prapë dritat. Sistemi vazhdojnë forën të pozicion që ishte. Ti përdojsh në të komandoshit, në rrasë e ikim dritat dhe unë ikim nga shpia, dhe pasaj ikim dritat dhe normalisht nuk dojnë një shpilejës të vim pra dritat, e komandohem dhe bëjmë një skenqe, në rrasë e ikim dhe vim pra dritat,
ti shko në këtë situatë. Pra fikë gjitha. Por më thonë, kur ikin drita, kjo ngel ndezur, apo fikët automatikisht? Mund të bësh çfarë të duash ti. Pra është i vetë programueshëm. Kur ikin dritat, fikët. Kur rritin pra dritat, e vendos ti se si do të vepro ajo. Mund ta kthej në dalë në gjendje si që ishte para se të ikin dritat, apo mund t'i lej fikur. Okej, okay. Kjo është një ripor dhe programin fillestarë, më thënë, që bëhet ose kështu. Po. Okej, okay, unë përda jenët, edhe dal nga shpia me idenë që po ndodhë diçka do ikin, do mbyllet qesma për i të... Ikin dritat në atë moment dhe drita s'ka, po u i vazhdo të derdhe, si me i fekt, të ketë një mbytje. Është shumë e thjesht kjo zgjidhje. Ka ndoj një bateri për që në momenti UPS, që UPS. Ka një UPS, UPS. UPS. Që në momenti që s'ka drita... UPS t'komandoj thjesht elektrovalvën. Pra ti që se një mikro? Një automotilerë dhe një autonomi, ti si se, mund të vendosësh një autonomi të me një bateri me i ditë që për... Gjysëmore për çfarë kur në rast të tyre çuditëre që ndodhi këne. Jam shumë i bindur që shkon më shumë se gjysëmore, sepse konsumi i kësaj pajisje është minimal. Është zero. Po ti duhet të kesh internet. Jo, jo. Edhe interneti mund ta kesh poshtë drita. Çfarë? Prandaj shton. Dhe interneti mund ta kesh nëse vjen dikush të bëj kabllin, sepse ke modema që janë bashkë me kartë SIM. Që kalojnë automatikisht në rast se mungon një anë. Ti ke mundësi të programuar që ta bësh vetë. Me fjalë, ti ke mundësi ta bësh vetë sistem, duke ndërtuar. Patjetër. Patjetër. Nëse ke dije, le të themi fat nga audio, fat nga multimedia, fat nga video, si funksionojnë, si integrohen gjërat, është shumë e thjeshtë. Dhe user interface është shumë prashë. Për çfarë kujt ti marr gjithë atë? Ti për çdo bosh mund të fusësh fix fotografinë aty të poshtë ose aty të drejtuesit ose aty të fundit. Që ti jo vetëm ta jo ta lexosh. Se çfarë pajisje po komandoj, po ta shikosh direkt. Një absolutisht nuk kanë pjesë të mbikë. Atëherë, edhe njëherë se si funksionon sistemi. Në rast se ti do ta komandosh. Në aspektin e sigurisë. Atëherë, në rast se unë këtë sistem do ta komandoj nga distanca, do duhet patjetër që të kem akses nëpërmjet kodeve tek te serveri kryesor që ka kjo si kompani. Si që është kjo kompani, ka dhe kompani tjera. Ok? Ajo si kompani të shi, nuk ka të drejt, edhe në rast se ti ke problem dhe i shkruan atyre që, dhe që ore kam problem, të lutem futu ti në remote access, ma zgjidhësh, nuk futen. Nuk e kanë të drejt, është... Ti praktikisht i bje grejon ti profilin të. Pa tjetër. Dhe? Kjo i e një vlerë të shtuar sigurisë. Dhe ke disa lloj pasporte që tarisht të komandosh këtë si sistem. Ka sistemi që kanë vetë serverin, pa që kanë nevoja për kompani? Kurdo? Që kanë vetë serverin? Po. Dhe ke ti në zotrim të gjithë? Serverin e kam ata. Jo, që të mund tjetë bashkë me serverin. Veç. Nuk mund tjetë bashkë me serverin? Jo, jo, që tjetë bashkë me serverin, po jo serverin tjetë në zotrim të një kompani. Mund t'a kryosh, në bësh ti serverit të. Po, a ke levertinën të gjithë? Kjo është pavarë, pa ti përgjë të serverit. Është pavarë nga kompania vetë, apo... është pavarë nga kompania vetë, apo është varë nga kompania? Kjo është e varë nga kompania vetëm në rrasin se ti do këtë sistem të kontrolosh në distancë. Pra ti e në Durrës, po këtë nga Durrës, po vjen Tiranë do këtë esë dritat. Që të arishti të komunikosh me të pajisje, në mund të komunikosh në përmjet serveri. Por kjo sistem në kumë e shumë mirë pa internet.
Do më thënë kjo e do internetin vetëm që ti ta komandosh distancë, kaq. Po çan ndodh nëse ti zgjedh ta bësh atë gjë? Nëse zgjedh ta kesh si mundsi, çfarë ndodh? Nëse ti shëndron rrezikshmëria që nuk ka asnjë rrezikshmëri. Pra si mund, në çfarë informacioni ka kompania në rast se ti nuk ka absolutisht asnjë informacion. Nuk kam të drejtë të thotë. Që mundësi ka për çdo gjë. Mundësi ka për çdo gjë. Jemi realist. Pse, edhe për sistemet e sigurisë. Por po flasim që të arrit dikush, le të themi, një keqdashës të bëjë dëm ty në shtëpi, duhet që ai të ketë bashkëpunim me kompaninë që kontrollon serverin, me një gjeni kompjuterash dhe prapë është shumë vështirë, sepse ke kapë pasportat i ndryshme që të rikëtesh. Shiko, edhe shansi që një, a i duke tjetë bashkë me ti dhe shumë një. Protestën e sigurisë, e zemë do më thëmë që arritje të të katër të barierë, të katër të pasportat. Ty të vjen dhe një lemrim të telefonin që dikë të shputur. Pa tjetër. Dhe ti automatikisht të ndryshon. Dhe që ndonë ti? Ti tjetë ndryshon username dhe pasportin dhe ati ti hap një akun tjetër. Oke, a i ndryshon para te dhe hap një akun. Dhe me thënë, kush është dëmi që do të bëjtë e? Qa do të bëjtë? Do në zidrita? A do si ke drita? Ndryshon username, ndryshon pasportin. Qa të kjo të kjo të kjo Edhe bete pytje të fundit, përse edhe në qëpëse doni të rinjë, rinjë për ome. Eshtë dorë duhet. Edhe një pytje, më temë për parë, dhe në thamë se që kanë feedbacku në personave që kanë instalu këtë, dhe a ishën më shumë se vjetë, se pak më parë që rrëgjë të rinjë në qëpëse a e kanë kërkuar këtë si sistem dhe thatë që t'i ka gjohan për strejt tuaj. Po. Dhe po pyre dhe në thamë në qofë se doni përgjigjën të këtë pyre e dytë, a ishte më shumë se 10 mundë? Në qofë se unë të themë që është më shumë se 30, për një periud kohore dhe temi 4-5 muaj. Kjo është vetëm gjë që mund të themë, se të themë se kush e ka bërë, të gjë kishë. Pashë në qofë se doni përgjigjën me numër, jo? Dhe pyta dite është si ishte feedback i të një personat, dhe më thëmë, dhe të një qëfar faze kanë nërëzore automatizimin. Atyre, ishim tre raste ekstreme. Të treja që ishte në një, le temi godin. I cili ishte person që i njifte shumë mirë për sistemet, dhe aji ka bërë një të temi kulmi që mund dhe neto ndoni. Aji ka integruar televizorat, ka integruar sistemin audios në shto dhomë, në shto banjo, ka integruar jo vetëm multi-room audio që i thomë mërkes në audios, po dhe multi-room video. Pra që ti me një abonim marsi satelitor, ti e shikon në gjitha televizorat e shpisë. Ka i ka bërë të mundur komandimin të ngrofjes, të ftofjes, të dritave nuk diskutohet, komandohen perdet, cilësin e ajerit brënda. Jo, shiko, ka që kishte, se po kishte dhe gjera tjera dhe në e që kondur dhe janë i bindur. Ka që kishte. Po në një shtëpi të vjetë, modeli vjetë, plasim baretet klasike që ka qenë. Po. Qfarë avantajës që mund të ofrojë për sistemi? Qfarë? Avantajës. Qfarë avantajës që ka? Plasim për shtëpitë vjetër, është shtëpitë e jetë konceptuar nga parë. Shtëpitë vjetëra. E shpjegova dhe të nërkora që inovacionit e kjo sistem
përveç Kosovës të Uta dhe mundësitë e integrimit që t'i jetë lejon se sistemi hapur. Një avantazh shumë i madh është që është jo invaziv. Pra ti nuk duhet të shtrosh kabllin në fillimin. Nëse ti do të komandosh këtë dritë që komandohet në qelcë aty, ti mjafton të hapësh qelcin, ta kthejmë çik më teknike. I merr neutrin dhe fazën, i fut njerëz tek moduli, nga aty pasaj shkon te qelci dhe shkon te poshtë. Dhe krijon një sistem deviat këti me celular me qelci. Ti normalisht e standart, apo më bëj kështë do dhe prindë. Pa tjetër. Pa tjetër. Jo vetëm prindë, po edhe në... Pa prindë, qelca. Po çmimi total. Të dy diçka, po çmimi total, si shkon në bazë të produkteve që ka afron më shumë, do të thonë në variantin shton dhe shtohet të çmimi, apo funksionon bazë paketave. Ajo është politikë që mund të ndiqë kompania si e shef. Si e marketon kompania në këtë kuptim. Ajo është politikë që mund të ndiqë kompania si e shef, si do të bëj. Por normalisht, ti nëse do bësh te kjo sallë ku kemi 3 drita, ty duhet 3 sensor. Në qoftë se kjo sallë ti ke 75 drita, ty duhet 75 sensor. Pra, kosto do rritet. Se si është ndodhur? Do të arrijmë në një ditë të cilën do të